Ajo çfarë unë mendoj ka të bëjë me faktin se nisma e Zotit Berisha dhe mbështetja e tij e fuqishme nga antarësia e Partisë Demokratike dhe jo vetëm nga antarësia e Partisë Demokratike, të cilën e pa në Tiranë dhe në Fier, por që jam i sigurt që do të vazhdojë në të gjithë turneun e tij të foltorës, është pasojë e aftësive dhe e performancës së Zotit Berisha përballë qytetarëve dhe antarëve të Partisë Demokratike, është pasojë e asaj që ai komunikon me antarësinë e Partisë Demokratike në mënyrë të drejtë për drejtë dhe të sinqertë, pa asnjë lloj mashtrimi. Është pasojë e marrëdhënieve të ngushta që ai ka mbajtur dhe mban me bazën e Partisë Demokratike, është pasojë e besimit që ka krijuar kur ishte në kryet e Partisë Demokratike, besimi i cili nuk është lëkundur edhe në 8 vitet që ai nuk është kryetari i Partisë Demokratike. Prandaj dhe mendoj që baza e Partisë Demokratike do ta mbështesë Zotin Berisha për ta reformuar plotësisht jo vetëm institucionet e forumit, por edhe së dyti unë mendoj që shpallja non grata e Zotit Berisha nuk është një precedent. Non grata për pak kohë ishte edhe Ramush Haradinaj, ish kryeministri, në postin e kryeministrit të Republikës Kosovës, për shkak të taksës që kishte vënë ndaj mallave serbe që hynin në Kosovë. Edhe për shkak të një marrëdhënie reciprociteti, po ndjek në fakt edhe kundërshtari i tij kryesor politik, le të themi Albin Kurti. Dhe kjo është për të përshëndetur dhe vlerësuar që dy kryeministra, dy politikanë kundërshtar me njëri tjetrin kanë të njëjtin qëndrim ndaj Serbisë, ndërsa ne kryeministrat ndryshëm kanë qasje të ndryshme ndaj Kosovës. Do doja të ndalonim, përveç këtij që është një skandal i jashtëzakonshëm, tek foltorja e Berishës ka një aspekt tjetër që do doja të diskutonim, është ndoshta pak jashtë politikës, është më shumë në lëmin e komunikimit dhe ndoshta nga komunikimi vjen një politikë më e shëndetshme për shoqërinë shqiptare. Ndryshe nga mënyra e komunikimit që kemi parë vitet e fundit për shkak të rrjeteve sociale, ku njerëzit komentojnë kur militantët nën perden pas perdes së profileve falso, apo edhe thjesht stafet e punësuara nëpërmjet këtyre rrjeteve sociale arrin të krijojnë një diskutim inekzistent. Ajo që po shohim te foltorja e Berishës në fakt është që janë njerëz me emër mbi emër që tani më jashtë kampeve politike, ndoshta duke qenë një pol të tretë që për herë të parë po e shohim në Shqipëri një pol të tretë politik, po kemi qytetarë që artikulojnë një mendim të vërtet të tyrin të paktën jashtë një interesi direkt politik. A mendoni se edhe në aspektin e qytetarëve dhe në aspektin e komunikimit shoqëror të tryezës, të kuvendit, ta ti kuvëndi, jo, të kuvëndi të Republikës, parlamentit, është një moment më i shëndetshëm për shoqërinë tonë kjo, apo mendoni se krijon tensione? E vërteta është se gjatë tyre 8 viteve, njerëzit janë lodhur nga mashtrimet, janë lodhur nga trillet, janë lodhur nga falsifikimet në komunikimin me publikun, janë lodhur nga batutat, janë lodhur nga fsheja e të së vërtetës, nga gënjeshtrat, nga fabrikimi i problematikave të ndryshme për të fshehë skandale më të mëdha, dhe përpasoj nga një komunikim, do të thosha, larg sallave, larg qytetarëve, dhe përpasoj metoda e Sali Berishës për të komunikuar me qytetarët është metoda e cila i bën ata më të prekshëm. Është ajo me të cilën qytetari shikon të vërtetën, shikon reagimin e drejt për drejt, shikon edhe një lloj sinqeriteti të pa artikuluar, do ta quaja, në këto 8 vite, sidomos nga majoranca, por jo pak raste, edhe nga opozita e cila është e ka qenë dhe është e kompleksuar nga diversionet e Edi Ramës dhe përpasoj ka rënë shpeshherë në provokimet e tij, për të mos thënë se ka bërë lojen e kryeministit të Shqipërisë. Në këtë kuptim them që ajo çfarë po ndodh tani, jo vetëm në Partinë Demokratike, por për opinionin publik në Shqipëri, është një risi që po rikthen disa vlera të cilat janë shkallmuar dhe shkatruar në këto 8 vite në komunikimin me qytetarin. Qytetari ka nevojë të flasësh në katër sy. Qytetari ka nevojë ti flasësh dhe ta dëgjosh.
Qytetari ka nevojë të shohë në mimik se sa i besueshëm je për ato çfarë thua. Dhe përpasoj, në këtë kuptim, Sali Berisha krijon mbështetje, krijon besim, krijon një lloj marrëdhënie të drejtë për drejtë me qytetarin dhe jo një marrëdhënie të stisur, një marrëdhënie e cila e ka lodhur qytetarin gjatë këtyre 8 viteve, sidomos në paraqitjet e kryeministit të Shqipërisë para tij. Në këtë kuptim them unë që kjo lëvizje, kjo foltore është do ta emancipoj më shumë, jo vetëm politikën, por edhe shoqërinë shqiptare. Do të japë një impuls dhe vlera të reja, jo vetëm politikës shqiptare, por edhe shoqërisë shqiptare. Dhe ajo çfarë tha presidenti Meta para 2-3 ditësh se Berisha është si vera, sa më e vjetër vera është, aq më e mirë është, dhe Berisha sa më shumë kohë kalon, aq më demokrat bëhet.